Përshëndetje, sjelljet stereotipike, truporit e fëmijët me autizm, shpesh janë mënyra komunikimi, vetëqetësimi apo dhe shmangjeje. Si duhet i menaxhoni? Nëse ju i keni dhënë fëmijës një kërkesë apo një detyrë dhe ai shmanget me sjelljet e tij vetë stimuluese, në fillim priteni pak nëse sjellja po ndalon, por nëse sjellja nuk ndalon, vazhdoni me detyrën dhe me kërkesën në mënyrë që të ignoroni sjelljen e tij shmangse për të shkuar drejt kryerjes apo përfundimit të detyrës. Mos e ridrejtoni sjelljen vetë stimuluese në formën e një kërkese. Pra kur fëmia ka sjellje të tilla, mos e pyesni çfarë do, ose mos i jepni diçka që ati pëlqen, sepse në këtë formë keni kthyer sjelljen e tij vetë stimuluese, trupore dhe shmangse në një mënyrë komunikimi. Pra prisni pak sekonda derisa sjellja të zbehet minimalisht dhe pastaj ta pyesni fëmijën se çfarë do. Mos mbireagoni, mos shfaqni shqetësim apo emocion kur fëmia i bën këto sjellje, sepse këto sjellje përforcohen pastaj dhe konsiderohen dhe përdoren nga fëmia si një mënyrë për të marrë vëmendjen tuaj. Gjithashtu, respektoni stereotipit e fëmijës tuaj, sepse në thelb janë qenësia e një fëmije me autizëm, por ajo çka duhet bëni ju është ta ndihmoni fëmijën që këto sjellje të mos i bëj as mënyra komunikimi dhe as shmangjeje kur i duhet të mësoj apo të ndërveproj.